Policia rajonale Ferizaj ka kohë është duke mbajtur fushata sensibilizuese për vozësit. Sot pas një dite me mjegull, policia mbajti aktivitetin e radhës për vozite të sigurt gjatë mjegullës. Drejtori rajonal i policisë së Ferizaj, Bartri Shabani, tregoi për rreziqet të cilat mund të kanosen ndaj pakujdesisë në mjegull. Po, drejtoria e policisë së rajonale në Ferizaj në vardhën e shumë aktivitete dhe kampanja vetësuese dhe informuese për qytetarët e vendit, edhe sot ka filluar me kampanjen e njoftimit lidhur me pasojat që mund të shkaktohen nga prezenca e mjegullës tani në kohën e vjeshtës. Kështu që ne sot përmes zyrtarëve policorë në teren po bëjmë shpërndarjen e broshurave vetëdijsuese për pjesëmarrësit në komunikacionin rrugor. Mesazhi i shkurt, kujdes, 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 sepse mos kujdesi shkakton aksident trafikut, madje edhe me fatalitet. Po ne në vazhdimësi, tani në këtë periudhë kohore, mund të themi se në vazhdimësi, ato të jetë 10 ditë apo 2 javë apo deri në fund të muajit, do të vazhdojmë me shpërndarjen e broshurave informuese, jo vetëm në Ferizaj, por në komplet zonën e përgjithësisë së drejtorisë rajonale policisë në Ferizaj, përfshi edhe Shtimën, edhe Kaçanikun, Honën e Lezit dhe Shtërpën, sepse siç e dim në atë pjesë kemi edhe më tepër prezencë të shtuar të mjegullës në kohën e vjeshtës. Vozetësit, të cilët u bën pjesë e kësaj pushate, u shprehën të kënaqur me punën e policisë së Ferizajt dhe këshillat e tyre. Më mirë është, më mirë është. Jo veç për çdo rast, mjegullës po është më mirë edhe më shpesh. Po mendoj që janë të indikon po ju edhe boll. Se të e po domthonë edhe aksidentet që janë të ndodhë, domthonë ju fort kujdesshëm. Po është mirë, mjaft rreg vërejtën njerëz edhe ndoshta pak vetësuami pak më tepër me çan më kujdesshëm komunikacion. Policia rajonale e Ferizajt vazhdimisht bën aktivitete për një vozitje të sigurt në rrugë. Ndërsa javët të fundit, sipas statistikave të policisë, aksidentet në rrugë kanë shënuar një ulje.